kjo është një ndër të paktat kalesa të ligjshme përgjatë shinave të trenit në qytetin e Durrësit. Duke qenë se postbllokët janë shumë larg njëri tjetrit, qytetarët, qofshin këmbësor apo drejtues automjetesh, për të kaluar në anën tjetër, janë detyruar të ngrenë kalesa të paligjshme. Ata shprehen se duke kaluar në këtë mënyrë rrezikojnë jetën e tyre, duke qenë se për më tepër treni kalon në një zonë që është shumë e populluar. Ajo çka vlen për të theksuar është fakti se në njërin pjesë ku ka kalesa të paligjshme, luajnë fëmijë të vegjël, duke qenë kështu të ekspozuar ndaj aksidenteve. Po sigurisht që rrezikohemi, po këto kshu kanë qenë ti, goce. Jetë mot kshu ka qenë pa ruajtje, ka qenë dikur që kanë qenë sa posta bllokët të vegjël, po janë hequr edhe tash janë të gjitha këto, janë rrezike. Janë bërë shumë aksidente këtu. Po çfarë të mundi shkëti? Ato nuk kanë madhësi, hequrulla merret vesh çfarë është. Hequrulla është katandis në gjendje të mirume. Ato nuk kanë posto bloqe, nuk kanë roje, nuk kanë ashur, s'kanë asgjë. Udhana, këtu jemi në mëshirë, i hapim syt, edhe rrujmë veten. Ju rrezikoni vetë kur kaloni këto kalesat paligjshme? Patjetër. Kemi edhe ne pengesat tona, po nga halli që do bëjmë ri. A duhet kishte më shumë posto bloqe? Po, sigurisht, që duhet këtë më tepër. Si mendoni se janë ngritur kalesat e paligjshme nga qytetarët? S'kan ku kalojnë. Ku do shkojnë? Dhe tërmirë të kalojnë. Tani pak probleme është kjo punë, por to dhe kujdes, dhjet që to trendet janë lënë qikësi pas dore me një fjallë. A shumë, po gjithmonë me kujdes, kemi patur e në probleme, sidomos me kalimtarët. Janë burim aksidente shkalesat e paligjshme? Shumë. Shumë, sepse dhe nuk respektojnë edhe na këmësorët, por edhe na shoferët. Jo më larg se pas ditën e së shtunës, teksa një automjet kalonte mbi shina, u përplas nga treni në afërsi të Shkozetit. Dy bashkëshortët që ndodheshin në makinë për fat të mirë nuk posuan dëmtime serioze, por mbetën të plagosur lehtë. Ky nuk është rasti i vetëm i regjistrimit të aksidenteve të tilla, ndërkohë që shumë prej tyre kanë rezultuar fatale për jetën e banorëve të këtyre zonave.